Ka vetëm 2 vite që stërvitet rregullisht në palestër, por arriti të shpallej kampion bote në 2 kategori të bodybuilding. The winner, ladies and gentlemen, is the doctor listening to Albanian national anthem. Po flasim për 19 vjeçarin nga Durrësi Marian Hoxhaj, që në kompeticionin ndërkombëtar të zhvilluar në fillim të nëntorit në Spanjë, rrëmbeu 2 medalje të arta si pjesë e ekipit kombëtar të bodybuilding dhe fitnessit. Garova në një kategori prej 10 vetësh, në kategorinë 18 deri 20 vjeç, aty dola fitimtar dhe gjithashtu dola dhe kampion në kampionin e absolut junior, ku u ndjeva shumë krenar sepse ngrita 2 herë himnin shqiptar brenda një viti. Duket se ky ka qenë viti Marianit, pasi triumfi në Spanjë nuk është i vetmi. Brenda një viti kam fituar 3 rallazi kampionatin shqiptar. Gjithashtu kam marrë pjesë edhe në kampionatin ballkanik, ku gjithashtu kam dalë përsëri absolut në kategorinë junior, në kampionatin europian dhe së fundmi në kampionatin botror, ku dola përsëri absolut. Djali i ri, student në UAMD në degën fizioterapi, rrëfen se i hyri krejt rastësisht palestrës për të kuruar një problem shëndetësor, siç është nënpesha. Në moshën 17 vjeçare peshonte vetëm 47 kg, ndërsa tani plot 72 kg. Çdo gjë nisi para 2 viteve, në moshën 17 vjeç, për shkak se isha shumë nënpesh dhe 3 muaj të para, si çdo person i ri, pash zhvillim në muskujt e mi dhe me kalimin e kohës, miqtë e mi Ramazan Qela, Anea Mema dhe Irdi Kasharin, nisëm të merreshim me bodybuilding. Nga zhvillimi gjenetik që kisha, thashë të merresha me bodybuilding. Çdo gjë nisi spontanisht. Për të arritur ka i shumë suksese brenda një viti, nevojitet një disiplinë e hekurt dhe dietë rigoroze, por jo vetëm kaq. Në periudhën e garave, para një muaj ose 2 muaj, le të themi izolohem, nuk është se dalë për shëtitje, për të ngrënë, thjesht jam strikt me dietën time, me pilafin, me fileton. Fituesi duhet të ketë një dietë shumë të fortë. I përkushtuar totalisht studimeve të larta dhe punës në palestër si trajner fitnessi, Mariani tregon se përzgjedhja e profesionit që synon të ndjek në të ardhmen nuk ka qenë as pak rastësi. Ju përkushtova këtij profesioni sepse më ndihmon shumë të njoh muskujt. Fizioterapia është edhe një pasion për mua, sepse më pëlqen shumë që të ndihmoj njerëzit. E kam primare. Në kompeticionin ndërkombëtar në Spanjë, Shqipëria u përfaqësua me një ekip prej 13 sportistësh, 6 prej të cilëve ishin nga Durrësi. Vitet e fundit, qyteti bregdetar ka krijuar një traditë mjaft të mirë në këtë sport, me kampion kombëtar dhe ndërkombëtar, si Edmond Metasani, Bruno Nuho, Irdi Kashari, Ramazan Qela e të tjerë.